shkruan Ramazan Bekteshi. Sot në Kosovë çdo gjë fillon dhe mbaron me gjarprin, ai është i rrezikshëm derisa lëviz bishtin e lëre më kokën. Të gjithë që menduan se ai e përfundoi episodin e fundit të karrierës së tij politike me shfaqjen në Hagë u gabuan. Megjithatë gjarpri me lëvizjen e tij të shpejtë të padukshme ishte fatal për çdo njërin që mund ta rrezikonte apo ta sfidonte si në të kaluarën dhe në të tashmen. Thaçi është ende kryetari i Kosovës, kryetari i PDK-s dhe LDK-s nën hije, kryetari kushtetueses, kryetari i të gjithë komandantëve dhe në marrëdhënie vllazërore me varësi obsesive me Serbskën dhe udhëheqësin shpirtëror të Saj Vučić. Ai komandon çdo gjë që lëviz në Kosovë përveç Vjosa Osmanit dhe Albin Kurtit. Këtë të fundit e eliminoi edhe me ndihmën e shokut të tij Grenell, që tani rrezikohet të mbetet pa punë edhe pse mediat tona dhe disa politikanë e trajtuan si më i fortë i Amerikës për 6 muaj rresht. Thaçi të rrëzon, Thaçi të ngreh, qoftë edhe pas mesnatë. Tani në mbrojtje të Hotit është në gjendje të djeg dhe shtëpinë e tij, PDK-n, ashtu si i dogji të gjitha korporatat më fitimprurse të Kosovës, si Telekomin, aeroportin Kekun dhe për të gjitha vjedhjet e shekullit. Shumë nga këto depozita do të përdoren edhe për mbrojtjen e tij. Paraja e hedhuin përpjet dhe ai do të kthehet nga Haga i pastër. Mos më thoni se shteti do të krijojë fond për mbrojtjen e tij në Hagë, derisa ai nuk ua din fundin depozitave. Gjarprit ja kanë shkel bishtin francezët me kohë, andaj ai spati frikë të fali Trepçën. Bashkëpunimi i tij me agentin francez Denjen Arnaud, drejtoria e përgjithshme e sigurisë jashtme, një agjenci më me ministrisë së mbrojtjes, është e njohur tashmë. Vendosja e dyshim tek forit francez në sektorin më sensitiv të Kosovës fatkeqësisht ka ranë vesh të shurdhër të qeverive kosovare, që kjo pjesë e Kosovës asnjëherë mos kontrollohet nga Prishtina derisa lindi Serbska dhe u bën biseda të fshehta në mes Thaçit, Vučićit dhe Ramës me dijenin e Francës dhe Rusisë për këmbim territoresh. Lind pyetja se a e zbuloi TGSE-ja franceze aferën e tre agentëve të BND-s, Shërbimi Federal i Inteligjencës Gjermane, në një sulm me bomb në selin kryesore të Ulexit në Prishtinë, ku qëndron motivi që Prishtina t'i kompromentoi miqtan gjerman në vend se ta zgjidhte këtë aferë në mënyrë miqësore dhe pa zhurmë me shtetin më kontribues dhe më miqësor me vendin ton pas Amerikës. Kjo pyetje duhet i drejtohet Gjarprit. Guximi i Gjarprit që në mënyrë të qartë dhe hapur kryen vete të promovojë dhe të lobojë madje me para të taksa paguesve kosovarë me firmën franceze Mariori, si dhe përmes ambasadës sonë në Paris, është një fakt shtesë se sa autokrat dhe arrogant është Gjarpri. Takimi me Putinin dhe kërkesa e tij që Putini të vinte në Prishtinë në kohën kur Rusia përzihej në punët e brendshme të Maqedonisë dhe Malit të Zi ishte një veprim i mbrapsht. Shkëlqimi dhe rënia e Gjarprit ndodhi në Washington DC. Ai dhe Vučić përmes Grenellit hynin dhe dilnin në shtëpi të bardhë, gati në mënyrë të pazakontë biles Vučići edhe drejt nga Moska erdhi në Washington, gjersa homologu i tij Gjarpri u ndal në zemër të Europës dhe mori ftesën për në Hagë duke ia ndërprerë ëndrrën e tij për një marrëveshje të shpejtë në kurrizë të Kosovës në këmbim të lirisë së tij. Rik, shoku i Gjarprit, një njeri arrogant që e kërcënoi Kosovën me sanksione e tërheqje trupash ka shanse të mbetet pa punë, sepse Donald Trump nuk i do bashkëpunëtorët e pasuksesshëm si Grenell. Më në fund Bolton e hoqi kapakun e dilemave duke dalë para botës me lajmin se Thaçi dhe Vučić ishin protagonistët e vërtet të shkëmbimit të kufive. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.